se dite ai që dhe parë. Se dite dhe më thanë, këllë se unë... Oke, oke, më sani, veç, qafë se ndodhë për ju kalëzojmë, veç thot Ardisa, folim pa banorët, ju nuk e dini shoka ka folet, qështë po... Edhe mundet me ndodhë me ju qumë bërgë mena prajmit, me ju largu pi prajmit totalisht, edhe... Jo, mirë për shumë. Kushe pengon prajmin, kam është kumë bërgë. Lera që më nga ati, bëjë Bukur. A është kur në aty s'ka po? Sa është vështë të kësaj? I them këti më. Sa vështë të kësaj? Kamera, nesër në ora 8 në mbrëmje, është meqi i madhë në TikTok në mes të Klevis. Qeles, se qapja këtë dy bjene. Klevis Qeles dhe të Suada Muqa. Disa banur do bohen, pa me te pa. Se aja kam lidhë lesh. Disa banur do bohen. Leta bohen lesh. Ata është dabim e babën o banur. Unë këtu do t'jem. Da bim e ty lojnë, nësë japë familjes me tonë. Do më pas më kundështarë? Dalë unë kasuada. Aaaa... Dalë kasuada. Jo, do pilojnë me ty e më. Ani vla. Këto. Qëta shësha? Ti lajfën të, mu lajfën tim. I ko vla se fillojnë da njëri thot, aman të keqe mua, këtë thot aji tjetëri, thot aji tjetëri. Jezo, unë gjele qevi këtëre. Se lidi me lojnë të dhe një tujnë të shmi dhe me lojnë. Kanë për shokë se a ka pome në vetë. U ka dhe po para klebisi da. Kush? Kush e ka pome në vetë? Kush ka para klebisi da? Shumë, ti lirë të mosë futi, ose e një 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 Shumë në mes në lopë. Po ti e të shkjeti, ti e një Gjermania, po pasha leshka. Në vjetës, po dube të pasi. I ka pas 50.000 like. Ti se gjovi që vaj, për të So i ka pas ma shumë dinaj e like, që ka fama. E ka pas 6-7 ma shumë. Me një vesh në po, u shkute një qitë tu, bup. Të flasë e të gjoj unë, pasa i dhe mund të flasë. Të dube të vlavjetës, po Tu futë e një Valjoni ka për majhë në pëspon me të kurë. Sa asaru se është prezentusin studio Bet Mularo. Am për sot të më shazani. Këtë disë është intervjit. Sa? Vete vete që me të mos nominoni. Lëngje! Banon për më njërë. Së bëtë. Vete më plevisit se më në qonë nominime. Se ishe të shaka, jo prejnë. Këtë që u nga në një cikar ka të të bëni sot. O ishe prejtë. Ulerë, së lini me babën, që këmë qëtë idiotë, pëse më qëtë idiotë, pëse më nga babën e kuajtë. Baba, së është lojtarë, ose më që e mundi. Pëse më shtini me kuajtë. Shto ai gojët pa lidhe s'pi u kuptoj, i erë dhe pëshat dora. Jo, ky, jo, arë se bëna i atë. E pa i hëta baj. Te unë s'ka shumë. E bëna i atë, po. Do t'a mesh të mua dhe atë në të nusë. Se mos e pon ti të ka jërë. Baba ka përë. Na një darsim do t'a bojmë. Po do, Dorsmen do ta bëj me ata që duken tamam çep. Qofse na duket dikush tjetër që është çift, na tregon publiku thotë dojmë dorsmen. Jo, ne ja ku vënë dash, dashnin tëm ja ku përshpreh, po kë më kthoi tash me dis publikit. A ka bë keq? Keq ka bë. Po zotën, po valla po keq. Ju ka knevis dia unë ka, o këtë sa e dua unë këtë. Lera dhe mos. Edhe unë ato, ato lalla atë kishën. Unë me kishën, mos e kuptoj. Po do më bëni dasëm kështu ta. Ne kemi kuadër loj, po kena një. Shumë atë. A vash, a vash, ti shkoj vetë ato. Ne do futem film tru. Çikoj se si ditë. Na do ta shohim kush. Kush ka për një më. Ju ka seriozisht. Po. E ka parashitjen për dasëm, ta shohim se bova ki dikush na duket falz, dikush për një më. Po mund të bëhet falz.